Jemi këtu e sërish në studio, do flasim për zhvillimet, pa dyshim ato që përpëndodhin mes Izraelit dhe grupit Hamas, me ato që përpëndodhin me gjithë politikën ndërkombëtare, cilat duket se nuk po mbështet Izraelin në operacionin e ti për të pushtuar rripin e Gazës, për të ndërhyrë atje në, me këmësorin. Dhe për të folur për gjithë ato që përpëndodhin politikën e jashme, kam nësit të kem Akri Qipën, eksperti politikës jashme. Akri, nësit të kem në Euronews Albania. Kënaqësi ime, ju përshëndes. Atëherë, ti jeton dhe studion prej vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do doja ndalesh e pak të politikë amerikane ndaj Izraelit, e cila edhe pse fillimisht e mbështeti si gjithë bota ndaj 7 tetor, tashmë disa zëra, edhe në OKB dhe kudo tjetër, po kundërshtojnë Izraelin për atë çfarë është duke bërë në Gaza. Në fakt po, ka një sër shtetesh të cilat janë rreshtuar disi më në mënyrë më kritike kundrejt Izraelit për atë që u pasi reagimit e pruar kundrejt Hamasit. Normalisht shqetësimi kryesor është për koston në popullsinë civile, për shkak se Hamasi dhe infrastruktura e Hamasit fshihet në një rrip shumë të ngushtë, rrip në Gazës, ku ka një densitet shumë të lartë të popullsisë civile dhe normalisht edhe asetet e tyre bën një zakonisht të vështira për të goditur nga forcat armatosura të Izraelit. Gjithsesi, Shtetet e Bashkuara kanë mbajtur një qëndrim pa ekuivoke në këtë aspekt dhe mendoj se do vazhdoj të jetë kështu edhe në të ardhmen e afërt, qoftë nga pikpamja politike dhe mbështetja diplomatike që i ka ofruar ofensivës së Izraelit në Gaza për të çliruar territorin nga forcat e Hamasit, qoftë edhe nga asistenca që i ka ofruar nga Kongresi, ka një propozim nga administrata Biden për 14 miliard dollar. Ka një propozim edhe nga Kongresi për të shtuar jo vetëm mbështetjen në ndihmën ushtarake, por edhe për të zëvendësuar shpesh në mënyrë arsenalin e Izraelit, i cili është konsumuar shumë për shkak të mbrojtjes që bëhet nga raket hedhësit e Hamasit. Kështu që Shtetet e Bashkuara mendoj se do të vazhdojnë të jenë konstant në qasjen që kanë pasur. Edhe prania amerikane e shtuar në rajon për të dekurajuar aktorë të tjerë malinj të cilët mund përpiqen të futen në konflikt, Hezbollahu në Liban, Irani sigurisht, por edhe rjetet e ndryshme të lidhura me Iranin që veprojnë në Siri, ka një kërcënim nga Shtetet e Bashkuara që nuk duhet ketë asnjë lloj për fshirje të këtyre grupeve, dhe asnjë përshkallëzim të konfliktit, çka do të ishte më shkatruese për të gjithë aktorët rajonale. A ke duke ndalur tek shtetet e tjera, të cilat e thash më parë kanë mbështetur Izraelin, tashmë duket se po e kundërshtojnë. Dhe rasti më konkret ishte rezoluta në OKB, besoj që ti e ke ndjekur debatin që ndodhi atje dhe absenimin e Shqipërisë. A bëri mirë Shqipëria që absenoi në këtë rezolutë apo jo? Tani një mendim i jot si ekspert i politikës jashtme. Shiko, ka një përpjekje kinzare në rezolutë që kaloi në OKB, për shkak se normalisht kërkesa parsore ishte për një akushim humanitar, një ampushim me cilin bjen dhe akorti gjithë ta shqetsohen për popullsin civile dhe për kostën e madhe dhe humanitare që shkakton kjo luft. Problemi është sepse në atë rezolut nuk figuronte, do në figuronte impakti i kundërpërgjigjes së Izraelit, por nuk figuronte kurse si gjeneza e kësaj situate të re, pra sulmi terroristi Hamasit ndaj popullsisë civile izraelite dhe kostoja që shkaktoi Hamasi kundrejt shtetit izraelit. Në këtë aspekt, mos përfshirja Hamasit, mos përmendja Hamasit kurse si në asnjë rresht të rezolutës, e bënte këtë rezolut disi fiktive nga vetë baza që duhet të reflektonte, dhe realitet që duhet të reflektonte, dhe mendoj se në këtë aspekt dhe qëndrimi që ka mbajtur Shqipëria është një qëndrim i drejt, duke ma parasysh që nuk e etiketonte Hamasin ose veprimet terroriste të Hamasit dhe nuk i përmendte fare ato, për të mos thënë.